Qa neshit, ma, pse neshi ishte, a? Pse, qfar nuk ja, shkoj? Ja, ma, va, nuk shkoj asi gjo. Me nalan me hy serb në stadium. E një atje shku me rreziku me jetën të një. Qise si qfar mund të themi për... Që janë bëllë qima, që 120 parlamentar, që gjithë bëllë qima janë. 120 parlamentar, njoni nuk vleni lek. Hapën flamurin serb në mes stadiumit Tiranës. Atër... Minë e shkardhën bëllë, thotje. Atër... Kurse ta hapën flamurin serb, mes Shqipëris. Mes Shqipëris, ne ka... shafë futbolit humet, se futbol, njoni fiton tjetëri hum. Po jo flamurin serb, mes Shqipëris. Se kemi politika mbyllë qima. Prisim shumë nga skuadra. Po jo këtë mikpritje që na ka bërë shteti jo në vend tonë. Pse? Është shturp, por atë zotë shturp. Policie nuk sugimar se kriminele. Po është me ne në Danimark, 3 ditë me pasaj dashamirësi popli huj, në vend të vjen, na kanë majtë 2 motor për birutës e këtu për qerk, edhe kënë arë 2 orë kënë amorë frim këtu në Shqipëri. Në 24 orë. Ato ne ikëm atje, na raftën, na bën, na maltretuan, na bën çdo gjë. Kurse këtu policia në gët. 10 herë më kanë vdesh për rrugë, duke më maltretuar si qeni. Polici thjesht që punon për 200 euro në muaj. Po pse? Po pse është bisnjër pra? Po fal në shprehjen. Është bisnjër. Atëherë të sepse jemi në transmetim live. Okej, më fal. Nuk është patriot, s'është shqiptar.